Katër çuna sikur 4000. 4000, mi, mi, mi. Bëhet puna o për mrekulli. Jena bashku knojna e kurrina. Veç menojna qysh me u knaq me shoqni. Prej natyrës jena shumë qefli. Për sevda na jena numër një. Si bekrit e vjetër të qytetit, na e shtrojna me zërushe dhe raki. Hajde bashkë. Si me pare, si pa pare, e bëjmë qefin në shiqare. Si me qiga, si pa qiga, neve gjallë ma në muzika. Si me pare, si pa pare, e bëjmë qefin në shiqare. Na jetojna për lezeti knojnë, për tjerë knaqen për veti. Dhe e morëm vesh se kush këni kena musafir, grupi Fama. Faleminderit shumë që erdhët edhe më njerë e nis me atmosferë kaq të mira. Faleminderit Buraku, Astriti, Kushtrimi edhe Labi. Faleminderit Igor. Mikrofonin nëse doni kështu të më na përshëndet fillimisht e moni Faleminderit mos mori për ftesën. Okej. Faleminderit. Mirë, para se me vazhdu me muhabetin edhe me gjithçka tjetër bashkë, sonte këtu në 21 gradë, nuk kisha dash me po një kolazh nga grupi Fama që e kemi bo ekstra për juve. Okej? Shkojmë me kolazhin dhe kthehemi prapë. Mos ishte kjo cigare e poshtër, po të mos ishte dashuria si lodër. Jet, sa më ke lëndu, pas ke qenë për krejt, e as tjerë për mu. Si me pare, si pa pare, e bojmë qefina shiqare. Si me qiga, si pa qiga, neve gjallë në muzika. Do t'jemi pasur atë ditë e këti do të vi, veshur si zotri, do të vi, plot me pare. Largësia na largoi, u harruam ne, fajin do të ndajmë në gjys, faj kam, faj ti ke. Jo, s'po kam ftyrë me t'pa, kur e di që zemrën tënde dikur e kam vra. Kthema Zot, kthema kohën, dua ta takoj. Lutem Zot, edhe njerë unë dua ta përqafoj. Vajto, vajto, shpirti vajto, digju krejt e digju krejt, qaj e mos pusho, e ti tradhare, kur mos më kujto, oh, mos më kujto. Gjithmonë ti më urre, harro se ti gabove, kokën nga pas e kthen, dhe me njerë pendohe, po të përshëndes, por mos prit prej me lamtumirë, po të përshëndes, ndoshta nesër ke me gjithë më mirë. Ky ishte kolazhi, e pom, a ju pëlqej kolazhi? Këngë, a ja kishit harru një prej këtyne këngëve që i keni Jo, pas? I kujtum do momente disa këngëve fillim karrierës. Qa të kujtu është Burak? Po për shembull kënga Vampire e para që e kemi provu te Blerona, është kënga e parë, do me thonë, e jona me videoklip. Okej. Edhe e pam vete ku jena kon pak ma Para Na sa, vike para marrë, sa dishi. kohë po i bjen? Para Ajo këngë 4 vite i ka. 4 vjet. Sa i ri u kon love, edhe. Shok të bardha të gotë. Mirë, kushtrimi më pëlqen pak shumë serioz, është aty të Dhe sidomos që atë klip ku më lujt shumë mirë. Shumë, atë e ke provu veten si aktor, dhe me thonë, Po. shumë i mirë. Si me met Kosovë është. Pëlqen me Kosovë. Astriti su kon atëherë. Ja. Astriti nuk nihet nëse s'e ka mikrofonin ka njerë. Apo. Astrit, e, kur ju bashkangjite grupit, po më intereson, kush u kon ai iniciatori? Mas shumë ti që të ka bindë më hinë grup. Unë e kum dalë një dy tri herë veç me Labin. Po, e, e dita. e dita. Se Labi është pak puliran. I Kje- thëmë, jo, nuk është shumë djalë i mirë. Më jem dalë një dy tri herë me Labin, po nuk jena mujt. S'di di qysh nuk u s'u bo që atëherë. Edhe herën e fundit, kur kum dalë me Labin edhe Burakin, që aty tani U bo e kum vulos. U bend për më i bashku grupit. Mirë. Buraku e, e di që nashta ka mas shumë të probleme. A mirë është i Burak me trat kështu për gjithë çka? Jo, nuk kam kështu probleme, as nuk merrna me të zakonisht Labi ma shumë merret me Me organizimin, po. organizim ose për shembull ndaj punë që është që na takon krejtve, ose veshë, ose ku ta di unë. Po kështu nuk kena probleme, lehtë kuptohem. Nuk keni kështu probleme të grumbit qa, për çamje në herë. Jo, për çame jo, natyrisht ideja se cili e ka na ide ndryshe, po në fund duhet me pas vetëm një qëllim, ndoshta na njonit mund mos me na pëlqy ose diçka se secili s'mund me menu njëjtë, po në fund kryesorja Kush të kritikon më shumë të këtyre trave? Kur Po, na e kritikojmë njëri tjetrin secili, kur është puna mu kritiku, sepse çdo njeri do të mi pranu kritikat, sepse veç atëherë mëson, kështu nuk me veçu na një. Do me thonë, qatë moment kur t'jam për mu kritiku, më kritikon na njëri, s'ka lidhe kush. Kryesorja me më kritiku, se është mirë. I pranon? Ma mirë se me ma bo rrafsh. I pranon. Pa, i do të mi pranu. Pak si me zëri e pranoj. Po na jemi shqiptar, na se cili ka S'kem pa cem. gabim, po tani kur shkon në shtëpi me flejt, na bjen mend, thot mirë e ka pas, tani nesër e bëj, qysh ka thonë Labi ose Kushtimi ose Astriti. Normal, këto i ndihmojnë se cilët prej neve, se Natyrisht. çdo herë na bjen. Qa ndodhi sot që si një, në asnjë koncert, në asnjë mramje, në asnjë martesë, në asnjë... Unë e di që i keni pas këtë data të Bllokume. bllokume. Çka ka ndodhur sonte? Pse s'jeni kërkon? Sonte, Soni ku më thonë Labi, thash, kur të keni, thash, naj ditë, tha, jo, jo, nuk kem. Sot po më thirr, tha, ai, tha, na u liru data. Qysh u liru data? po tash jemi në sezonën e darsmave, Po. kemi darsma çdo natë, e sonte çifti janë do, Fatkeqësisht. Qysh, mëre? janë do, që më A është nëse Mirë janë konë, po. A do me thonë ndodhe në këto? Mu do pak çudi edhe juve, ju e thatë si normale këto, adin, se ju ka ndodhur edhe përpara. Po, çdo sezon është ndodh, ky sen nuk është Për mu për çudi, mu çudit ndarje normal. ndonë, Shekulli 21 s'është problem. s'është problem. Ma mirë herët se vonë, edhe në masi s'ka ndoshtë, s'ka ndoshtë. Mirë. E, Lab, tregom te tash, e, Buraku qa ka pas mas shumë ti problem fillim? Problem? Problem, po, te paraqitja të publiku, a, diçka, nuk ka mujtë me kanë gjithçka perfekte në fillim. Ose te Buraku, ose te Kushtimi, dikush të ka nxjerrë ma shumë Fakt ky Buraku, defekti që kur u bëjnë. kon klarnetist, kur e ka dhënë Kushtimi idenë për me knu Buraku, vetë Buraku u kon 50-50. A me hi si këngëtar, a me met si instrumentist, si klarnetist. Që kjo u kon ajo fillimi me Si dy mene, klarinetist. po kështu, Do me thonë, fillim u konë klarinetis. po. A mund është pak sa të klarinet? E po? Nëse është klarinet, se nuk e di. Jo, def, Si po kjo. dishin një. A def o që kjo? A ke harru? Jo, bërë, qa mirone se. Hajte. Jo, s'ka tafsiri. S'ka të jazz muzikë s'bën. Jo, hajde, s'prish punë. Unë se pas na ditë që... Visar Moskovi. U lodha. Të janë izë. Hajde, zoti, një kongu E për më supa. përcilli. Jo, unë se kom ditë këtë fakt që je konë klarinetist. Po, Edhe kishe jem unë shumë, s'më kishë tregu prej këtë. fëmi, do me thonë veç me klarinet, shumë me muzikë, kam qenë edhe në shkollë muzikës me klarinet, dhe grup kemi qenë, unë kam qenë klarinetist. Atëherë s'ka, s'ka këndu kërkush prej grupit? Jo, kemi, pu, kemi punu si orkestër me këngëtarë ndryshëm. Me këngëtarë ndryshëm. Po, edhe atëherë kum qenë klarinetist. Unë Astritin e kam shok, klarinetin na ka bo shok, prej kur kemi qenë fëmi. Okej, do me thonë, tani ti ke fillu me këndu. Tani Kushtrimi ka qenë iniciator, siç ata që na kanë përcjell ma shumë e din, qysh tha edhe Labi jem konë se 50-50. Ndoshta s'e kum pas atë besimin e duhun në veti edhe na natyrisht çdo fillim është shumë i vështirë, jo pak po shumë, sepse prej klarinetit del me një përgjegjësi tjetër edhe ka qenë e vështirë, po shumë shpejt jena adaptu kështu në këtë formacion që jena edhe tash është gjithçka në rregull. Sa është dallimi prej asaj kohe tash te Fama, te mbramje, te gjithçka? Ka ndryshu gjithçka? Shumë. Edhe, a jeni të kënaqur me suksesin që e keni? Po të kënaqur s'jena se menojmë me arrit çdo vit ma shumë e ma shumë, po me krahasu do me thonë çdo vjet që ka kalu ka qenë më i mirë edhe ai ka qenë synimi jonë me arrit sot kalon koha me pas arritje. Ka dal, jo shumë shpejt, po me pas arritje dhe synimet tona për momentin janë të realizume, po nuk ndalemi me kaq. Mirë. A jeni tu punu diçka për, për verë, përveç albumit, e keni nxjerrë albumin, sa kongë i pat albumi? 12. 12 kongë. I ka punu këtë Kushtrimi, a keni punu edhe me... Kushtrimi i ka punu. Kushtrim, a u lodhe? Si zakonisht projektet e grupit 90% Kushtrimi i ka. I punon Kushtrimi. Kushtrim, cili është projekti që e kishe veçu, e kishe veçu ma shumë, di konga, apo du me thonë, prej këtij albumi? Konga që më pëlqen mua, apo qysh? Ty ma shumë, se tash ti ke punu. Aha. Po më Që ke punu ma me zemër te, te, te. Po më kam pëlqy dy këngë, më kështu do me thonë që i kom pas, është një Vajto Vajto, quhet. Vajto Vajto? Po. Edhe rrugët e qytetit. Po vajton a? Jo, më ka pëlqy adin melodia edhe kum punu adin kështu tamam edhe tjerat i kum punu normal, po këto dyja i kum kanë pëlqy ma shumë se tjerat. Vajto Vajto edhe? Edhe rrugët e qytetit. Rrugët e qytetit. Po. Cilën po e knoni që tash? A di se po më pëlqen. Dyja? Dyja më se na orë që të bilet Mirë, se na kemi, kemi kohë, kështu që cilën doni. Qa pëshë kismet ke visa me në ngu sonde. U martun, s'u martun, na po knojnë. Na po knojnë. Po, na, u konë kismet ju me knu sonde, edhe po. kur më thatë sot në una unë u, thash ani veç merrni me vetë, ju thash instrumentet, se sot edhe muhabet, edhe po knojnë. Vajto, vajto, apo rrugët e qytetit? Dhe bojna ne rrugët e qytetit. Rrugët e qytetit. Atë ma se... Me këtë këngë e përshëndesim Kushtrimin. I cili është shumë i fort në kompozimin dhe muzikën. Faleminderit shumë. Rrugët e qytetit, a? Shkojmë me rrugët e qytetit. E, më. Me... Po me fillojmë, apo ja fillojmë? Se po e Rrugët e qytetit Po i hec ti sot me tjetër Dashuria jo Histori e vjetër Vetëm, vetëm lotër Për gjithmonë në sytë e mi Ishe ti gjithçka tjetër Por jo njeri Por jo njeri Prej zemrës flas Të mallkoj edhe pse të dua Prej zemrës flas Nuk duroj se më vrave mua Prej zemrës flas Të mallkoj edhe pse të dua Prej zemrës flas Nuk duroj se më vrave mua Më vrave mua. Që për jetë jo nuk harrohen Zemra që janë nda Kur më nuk bashkohen Vetëm, vetëm lotë Për gjithmonë në sytë e mi Ishe ti gjithçka tjetër Por jo njeri Por jo njeri Prej zemrës flas Të mallkoj edhe pse të dua Prej zemrës flas Nuk duroj se më vrave mua Prej zemrës flas Të mallkoj edhe pse të dua. Prej zemrës flas, nuk duroj se më vrave mua, më vrave mua. Thank you very much. Faleminderit shumë. Kishëm pas publik e di që kishin rrejke shqiptoha. Këta ata që në shpe janë të rrej. Mikrofonin më sa rëni se po harroni shumë shpejt. Ashtu faleminderit. Mirë, në këto, unë e di që këtë jeni të harashëm si grup, Po, çunat e Sefit, po Labin e kena mas shumti, a, a është e vërtet? Ha? a është e vërtet që mas shumti Labi është që bën hajgare, bën... Edhe Astriti hiq. Edhe Astriti sa që në rrugën, a? Mas labit. Mirë, Lab, kallzona na histori në për darsma që kanë ndodhur këtu e fundit. Na i them, diskrete, s'ki nevojë me emna. Kështu që ndodh mas shumti, kështu që juve nashta e, e kujtoni. Pa e për me me emën s'më kallëzojmë. S'më kallëzojmë kur që u burë. Se e dim shumica që na kanë në për rrjetet sociale, në Snap, në Facebook, me kënd zakonisht e kena më të hareshëm. Lab? Du të me përmen me emër, pa. Okej, s'ka problem nëse nëse veç ju jeni për me përmend me emër. Po, po, na s'kem kur gjë, na A, pa po? ta s'kem gjatë. Hajde. E kem Bardhylin teknikun e grupit, Po. sa na disponon sa që të shkojmë darsma. Edhe krejt darsmë mirë me të. Se qa që i areshëm, qa që i kuptueshëm, qa që bojmë hajgare me të edhe ai me neve që shkon nata si gjysore mu kon. Edhe qa që naj naj sen kështu me veçu naj ngjarje me Bardhylin, mësi Ka çdo 2-3 minuta ngjarje me të. Me të kanë gjorë, hiq mos mu këshyr hiq. Se të këshyr është Sidomos kanë gjorë. Astridi e, e dën shumë. Unë e s'moj pa të. Okej, Bardhyli është eh, tekniku. Tekniku a? i Tekniku, me zërin. A ka ndodhur me jau harru me herë teknik të zërimin a diçka kështu? Jo. Jo. Jo, Ja. S'ka ndodhur, a? është Jo, kështu në i punë është shumë i përgjithshëm. përpekt. Jo, a keni harru në herë në gitara, naj? Ju ka ndodhur? Si me shku në shkollë data, e shku në erdi. Kur? E, po. Nice, një Ma herë. herët kanë ndodhë, po. Fillim ka ndodhur, a? Po, jo, kur ku, me këta jo, po kur kum punu ma herët me klarinet, i kum thonë vllaut tem shti ma n'kerr, Po. saksin kur shkova, veç saksin klarineti jo. Po, e thonë, klarineti s'm ke thonë. Edhe aty kur shku në pej, e ki harru, diçka harrove. Krevatën e ka. S'di, Jo, edhe diçka më të instrumenteve. s'di kum harru, po mundet me ndodhë se tu nis ka njerë shpejt e shpejt, ani edhe pjarraj. A ka naj kërkesë interesant pi, pi zotit Dasmës në herë? A ka ndodhur me ju shti, me ju thonë, këna e kongë rap në kosha në këngë, me ju thonë, veç me ju thonë. Ose çfarë Jo, do bje? zakonisht dasmor s'kan shumë kërkesa, e din çka bojnë ata në për darsma dhe na lojnë neve prej fillimi deri në fund darsmës. Kështu nuk kanë, ka naj kërkesë, po që janë të realizueshme, nuk ka naj kërkesë që është e paralizueshme. A, që po Kem bosh dasmorët e nervoz. mirë, familjet. Do me thonë, nuk ka diçka kështu të Jo, kërkesa. s'kem. Kur his që ka ndodhur, a? Kushtrimin era Po, patën, në- patën thonë mu sill në kry, tha s'muj. Me das, në S'ke dasma, flaka. po zakonisht shumë, shumë musafir në dasma edhe mundet me pas dëshira musafir. ndryshme natyrisht se aty janë 300-400 persona, mund me pas dëshira ndryshme, po zakonisht me, z, e, kryesorja është me zotin e dasmës çka kërkon ai, sepse ai e bën dasmën dhe është nata e tij, po mundohem mos me aprish qefin shumicës aty, As me, musafirëve. me ju përshtat. Nëse kena mundësi, pse jo, po nga njëherë nuk është mundësia sepse duhet me ju përshtat dasmës, edhe mund me konë një kongë për shembull që nuk përshtatet në në qatë moment me ritëm ose me diçka tjetër, ne duhet me shiku vetëm atmosferën që është në përgjithësi të dasmës, po kështu në përgjithësi mirë kalojnë dasma. Dhe me thonë për musafirëve ndodh në herë me pas naj kërkesë pak ma Natyrisht Ka shumë ka kërkesa. kërkesa shumë, po Se- krejt nuk mujmë me realizu për shkaqe që thamë që ne aty shkojmë sfari me urdhna të Zotit të shtëpisë, aty me që na kanë ftu në dasëm edhe kryesorja është me kon 90% e musafirëve të kënaqshëm me neve. Ë, kanë ardhur një 100 komente kështu të fotografia që kemi qitë në RTV 21, ë, janë për Burakun. 100 komente për Këto mua. komentet, thamë 100 se ma pak janë, po kanë pyet për një lidhje, kanë qitë që jem me Besa Istrefin një modele. Është e vërtetë që jemi në një lidhje? Ja, Nuk është e vërtetë. qatë minut që jam lidhe, e shpërndoj E bën rrjetet publike, sociale, a? po Se ki problem. e pse me pas problem. Kështu ju tjerë që keni punë single, Krejt jena single. ketë single. Katërtit. Po, a? Kërkush s'po na dën. Jo, nëse, nëse krejt grupi që ashtu jena, nëse qatë minut lidhet na njoni, e bojmë publik, ose nuk i kena në borxh kërkujna. Kështu, kur të martohet njoni prej juve, a shkoni falas a me pagesë? Jo, valla, kur të martohet na njoni prej neve, na s'e kena nijet me Me bo muzikë hiç. A jo, a? Po me kallë dasmën aty se veç tu knu na shkej. Atë natë veç ndihma shpejt do të më më qitë jashtë. Se ndryshe jo. Sidomos Kushtrimi kur të martohet, kena me kallë. Pse Kushtrimi? Se qa. E doni mas shumë të bi grupit, a çka? Po dhe ka renin. Qashtu. A, ka renin. Ka renin Kushtrimi. Normal, Kushtrimi që probleme ka për pret labin. Se ka respektu. Gjithë e ka respektu. Jo pas ka dalë dhe e problem. Tash së një prish në fund. Po jam betu. Ej, qëre, kanë thonë a ka mundësi me, me këndu turqisht. Një dhe të komentus. Qa, qa bëja marrë menja? Naj kongë turqisht me kënu, edhe pse shqip kem sa dush, po... Vallai na knojna turqisht, po tani naj kujna s'pi pëlqen, dy kujna po pëlqen. A, a, a do të kur, kur të knoni turqisht me, me pas komentet... Na knojmë turqisht për shembull në dasma vetë nëse, Nëse kanë di dëshirë ka edhe nëpër dasma ndryshme zoti i shtëpisë ka qef turqisht, Mhm. po tani naj kush dikujna s'i pëlqen se dikush me politik pak i, i pështjell senet I pështjellën me- me politikën, muzikën. Edhe tani mujna me pas ofendime zakonisht ka kur knojnë në turqisht. Po ajo është muzikë edhe nuk e di pse njerëzit Arti diqysh nuk mundet mu, mu se s'di, pse përzi me politikë s'marrë vesh ka Po jo, është puna që populli jonë zakonisht muzikën turke dhe greke e ngon shumë. Po, Edhe tash s- na për shembull kur di me knu një këngë, pse mos me knu? Mhm. Po dikujt mund mi pengu, kështu që na mujna me knu, po po na shajnë tani. Ne, s'kanë që na shajnë që tash. Që tash jo. S'ka, veç me koment nëse na shajnë, nuk e di. Ju lutem mos na shani, shkojmë një këngë, hajde turqisht pra. Ose Turqisht, a? ose mase e lam pak më herët këngën e Vajto, vajto. Vajto, vajto. A din të albumit se nuk e di dhe sa kemi kohë? Jo, kemi, kemi. Okej. Kemi kohë. Vajto, vajto. Se i keni marrë instrumentet, qysh Tash të me me nejt me instrumente pa lidhje. Po, Klasën pak. Kina bo Fytyra kjo. Kush s'ka dasëm, se s'është n'dasëm, sot na e bëjna dasëm. Po do të lëshon një selishën edhe Edhe zonë pak më shumë. Sa të shën ki shpirtim Më falni se shkru në motor Një Harley. Na, na, na jemi... Nuk e di a u dëgju live, Remix është që kjo nuk dëgjohet, nuk e di a dëgjohet. Buri se- Benzo. A u dëgju? Unë e njëva shto A dëgjohet zhurma? Unë e njëva. Po. Se jena në ambient hapër edhe... Jena live, jena live se. Nina ka njerë dë motorra. Shkri druve ke. Policia që te para një Të mos, të mos Vazhdojmë. Sonte shën ki shpirtim Jam bashok i lotitim oh, oh, Shok i lotitim Ndarjes nuk ju gjeti ilaç Që në ka shkru kur mos me u knaq oh, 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 Kur mos me u knaq Sonte erdhën shokët e mi Me lajmin e zi Që më i ke ti S'pa të ftyrë me m'pa në sy E të më thuash ti Fund për ne të dy Vajto, vajto, shpirti im vajto Digju krejt, digju krejt, qaj e mos pusho E ti tradhtare, kur mos më kujto Mos më kujto Vajto, vajto, shpirti im vajto Digju krejt, digju krejt, qaj e mos pusho E ti tradhtare, kur mos më kujto Oh, mos më kujto Ja shastro Thank you. prita kur nga ti Të kam dasht si sytë e mi oh, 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 Krejt kam me t'u kthy Ndarjes nuk ju gjet ilaç Qenka shkru kurrë mos me u knaq oh, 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 Kurrë mos me u knaq Sonte erdhën shokët e mi Me lajmin e zi Që më ike ti S'pate ftyrë me m'pa në sy E të më thuash ti Fund për ne të dy Vajto, vajto Shpirti im vajto Digju krejt, digju krejt Qaje mos pusho E ti tradhtare Kurrë mos më kujto oh, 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 Mos më kujto Vajto, vajto Shpirti im vajto Digju krejt, digju krejt Qaje mos pusho E ti tradhtare Kurrë mos më kujto oh, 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 Mos më kujto U kry. Ku, ku me mojt intervista, tash o vëlla. Dhe o bo. Më keni shti n'dhe, sën, sën as sën fol, as. Ku e kom një ujë, sa të... Balada që e kena pas, gjithë i ke ngu. Gjithë i kom ngu, më falni pak që të marrë dhe ujë, që të është jemër, është i artë që jemër, atë që mirë është. Tash s'po ki nevojë ma me ngu balada. Ja, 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 tash I mirë. kem drejt sene. Po, qashtu është e vërtet. Ë, po më intereson, po thonë, a e keni ditë që keni më bë të famshëm, o shumë zonën e mirë live, apo vjen dorsëm, dorsëm tem qëndrimi, po thotë veç e therë në lobin. Qysh s'vin? Veç me Veç mos lobin. ndoni, jo dhe therë në lobin. Po thonë, a e keni ditë që keni më bë të famshëm, që e keni lënë grupit emrin Fama. Jo, në, në përgjithët labi ose Lab, kushtrimi, pse, sa tha. kush e ka lënë emrin? Ju dy, ha? Na dy. Na dy, po s'di as qysh ja kemi lanë këtë emër. Veç, S'di, veç ja kemi lanë që ashtu para shumë Ma vjetë. qysh m'ja lon, fama, na ka pëlqy. Ja, ja E kena disha që ka më koni i famshëm ki. edhe, edhe dhezi, ha? Dhezi, grupi Dashti dhezi, ha? zoti, po. Kështu të s'menoni në herë A keni menu që në herë muni më ndo, se diçka, a, jeni- a ju Po, keni po, tut po. që saj pjesë, ha? Tu thofta e gojë. Ty besti këto. Na s'po ki tjetër llafa. Më nuk kena arsye, më do. Edhe në çdo punë, kur, kur je kolektiv ka sukses, edhe pse na shqiptarët, a ke pa edhe në sport, veç individual se kolektiv s'na dën diçka. Ama pa kolektiv s'mundesh me arrit kurgjë. Gjithkund në botë është, po veç te na pak. A pe keni, Kontra. a pe keni problem me dalë jashtë venit kështu të si grup? Se katër vetë, pa e ki kalla blak kështu. Po, më varet për shembull prej organizatorit. Po është pak problem, po sepse mas pari m- kur shkojna me apliku për viza 4 veta, çdo sen herë 4. Po dhe Edhe është pak e problem. vështirë. Po kështu alo nuk kemi fillu ashtu shumë me dal jashtë, po nëse bëhet, na pa tjetër që du të me shku të katërtit se na jem grupi fama dhe nuk e, për ashtu kisha bo veç unë vetë me kushtrimin ose veç lavi me kushtrimin edhe nëse dojmë me bo atë muzikë që e bojmë gjithë, apo ndryshe mujna me shku veç me një send, po Po, Nuk, nuk ka lezet. po, e s- Ku keni me konë vazhdim? A në- ma shumë darsma, a keni me konë edhe në Emrami kështu në qytet, në të qytete tjera ose që po di unë? A ma Tash shumë e verës darsma? në Darsma, normal. Veç darsma, a? Po. Lab, a s'keni naj koncert? Jo, s'kem data të lira, fakt. Kem Jo. darsma deri ka mesi shtatorit. Për Bajram jemi. Për Bajram ku Po, jeni? jemi në Vushtre dhe Mitrovic. Vështirë Mitrovic, me Kapital Tina, zi ku e që e posh? Nashta e kom po dhe gabim. a? ajo Jo. ka qenë Mitrovic. A ka ma qenë herët, Mitrovic, ka qenë, po. pak ma herët. Para 10 ditë. Qysh ka lut? Mitrovic gjithmonë kalojnë mirë, shumë. Kapitali qa tha? Nuk jena taku. Si një taku? Jo. Kështu, kur të bjen, si bjen më taku me këngëtar tjerë në përmramje, a pse? Po, na, na I shkon bjen, për na gut s'na bjen. kapitali. Nuk e di. Nuk e Okej. di. Naj bashkëpunim, naj diçka, e keni n'men me bo në vazhdim. Uh, hello. Bashkëpunim. Ju jeni, jeni busy pi dasmave se keni... Bashkëpunimi ndodh spontanisht. Spontanisht. Kështu që se planifiku me s'ka diçka. Jo. I kem planifiku me dy projekte tona që kanë me dalë. Një besoj që nëntor kryhet, mm -hmm. tjetër do të më realizu ka fundi dhjetorit me qenë gati. Dy projekte të reja, projekte, po, po, që kemi planifiku. Apo? Jashtë albumit. Po, ato janë të reja, mm -hmm. që kemi planifiku, kështu pa planifiku hala s'kem, që po thotë edhe Astriti mundet me ndodhë diçka spontanisht e bukur edhe Se... realizohet. Mundet me ndodhë një kongë e bukur, që mundet me bo duet me dikën, tani më varet kejt kush qysh tek, apo bëhet, apo bëhet. Normal. Ama kështu nuk ka diçka pej tasht. Kushtrime? Kushtrime, a ke bërë ti këto kongë të dy projekteve të ardhshme? Jo, këto jo. hala s'i kemi realizu. A s'i keni realizu? Jo, e kemi plan, Veç e keni në plan. Janë krejt qysh ka mu bo, ke, po hala nuk kemi fillu se dasma. Po normal. Njëherë do të mi kry. Që ato që i kena. Që e kemë. Anë, më mërzet me. Po, ka dalë dole. Hey, po më po na shtin me si pyetje. Qa po na shtin me më nga. Ky motori. Ky motori. Na pas ka një. Mirë, për fund, çka keni me thonë diçka, keni me shtu diçka për fund? Kushtrim, a pianiste, se s'ke folë, se shumë i qetë e kanë, veç me gitarë e ke folë. Veç me naj kongë një përshëndetje. A, a pe bëjna një përshëndetje për fund me një, me naj refren, qëre, kanë shkru pse turqisht jo, pse turqisht jo, lene që thojnë tjerët, bla bla bla, kanë shkru të, të kjo, të RTV 21 në Instagram. Kështu që për fund, një refren turqisht, pa keq kuptime për kërkon, edhe pe lypin të kërkojnë krejt. Pse ju? Shpeshherë i thom me knu. Muzikë është art është ai. A turqisht art. Muzika, muzika është art. Edhe A u gëzun që fitoj Majlinda Kelmendi? Po, valla. Hajde një refren turqisht s'ka lidhje. Për Majlindën amë? Po. Hajde për Majlindën. Për Majlindën i shdonë Xhamadanin, a dhimën, po s'ka lidhje. Maja. Hajde. Ura 22, 22, po më të kush për neve. Biz një refren Një refren që Arama sormam bir daha Yılvarsam bile Allah'a Çıkmışsa gecem sabah aramam Peşinden geldim kaç kere Dünyamı yıktım bin kere Kırıldım sana bir kere aramam Hadi bir sana abi. Aramam sormam bir daha Yılvarsan dinle Allah'a Çıkmışsa gecem sabah Aramam Peşinden geldim kaç kere Dünyamı yıktın bin kere Kırıldım sana bin kere Arama Faleminderit shumë. Tash unë s'mëjnë hiq me vazhdu, më falë. Pe kryna më mirë. Hej, Faleminderit shumë që gjatë të ku me ardhë edhe na e bënë darsëm pak, na e, na e një farë ambient. Tamam verora, shumë mirë u Darsëm, konë Istanbul. sonte. Mase, mase s'keni më shku. Pore s'ja vjepi. Ta dini. Ta dini, okej? As Kështu dhe bakshish dini. s'pa. As bakshish, pa. Të më imona, ko në bakshish. Ha? Jo, a? Po po në sen, po kështu, jo. Qa, një. S'ka, a? Qa? Po që më Bele sa tu udhë po. Bile qatë rruga. Benzini. A se si një lagë së dapët. Hej, faleminderit shumë Burak. Faleminderit ty Visar për ftesën, faleminderit gjithë stafit të Radio Televizionit 21 që gjithmonë e përkrah Burakun edhe grupin Fama. Kisha dashur me përshëndet edhe gjithë eh, publikun që i ndëgjojnë këngët tona. Mas jena në sezonin e dasmave, kisha dashur me i falenderu krejt familjet që na kanë zgjedh neve këtë me na dhon këtë privilegj të madh me kënaq nëpër datat e tyre më të veçanta, po mm, edhe të jetës, mos them veç të vitit. Dhe kisha dashur me falënderu gjithë ata që na përkrahin. Faleminderit shumë. Faleminderit. Na s'kena ça me shtu, se i tha krejt. I tha, i tha, Faleminderit. Edhe një herë, përzemërsisht. Lobe. Jo, faleminderit. Nuk ka nevojë për gjë. Mirë, për fund të për të përmbyllim këtë muhabet, këtë bisedë me një këngë të grupit Fama. Cila është ajo? Ta shohim bashkë.